nisi me dashin. Me dashin. Po, urani rikthehet provizorisht përsëri tek ju. Që do të thotë, do të bëj rivendosje të parat, e para rivendosje e parë që do bëj është për sa i përket ekonomisë. E dyta, do të keni ndjesinë sikur keni gjithçka në kontroll me një energji shumë të fortë deri rreth datës 23 dhe me kalimin e me Marsit tek Peshqin, datën 23 duket sikur bie pak energjia fizike, por e sigurt është që do të kthjelloheni me planetin e Fatit që do kaloj tek shigjetarët, të cilët janë në familjen e parë për vendin ton, por ju do të jetë shumë e rëndësishme për sa i përket pozicionimeve të rëndësishme të periudhës në cilën ndodhen, që është pjesa e profesionit, pjesa e karrierës dhe pozicionimet në ambientet tuaja profesionale. Edhe pak durim për ata që kanë pas problematika me veten apo në raportet personale për të mos marrë vendime. E kuptoj. Vim tek demon, të cilët të liruar nga pjesa e Uranit, të cilët do të e cila do të thotë që ritmi i realizimit të gjërave që duan do të përshpejtohet shumë. Morëm një shije se çdo më thon Urani te Dema, që do të thotë ul shumë ritmin e suksesit apo të përfundimit apo të konkludimit të çështjeve të rëndësishme. Për Demat ka filluar një periudhë nga vjet, të cilët kanë mbjell shumë për sa i përket mënyrës se si do të organizojnë çështjet profesionale të tyre. Duke nisur nga data 9 e nëntorit, do fillojnë të korin ato çfarë kanë mbjell, nga 9 e nëntorit deri pothuajse në fund të vitit që vjen. Pra, do të jetë shumë e lehtë me përfitimi ekonomik, do të jetë shumë i thjeshtëzuar burimet, por jo të riskut. Të atyre gjërave që kanë hapur, të atyre gjërave me të cilë kanë ndërtuar, që kanë strukturuar, që kanë punuar, dhe nuk është se kanë qenë të pakt, dema të cilët kanë marë iniciativa të reja dhe disa dhe të mdhaja. Përsa i përket vështirësisë e periudës, me Venusin balë për balë në të kundur të kakrepat, patën goxha luhatje përsa i përket mënyrës se si duan të ndijen dhe se me këtë duan të jenë. Duhet të vazhdojnë të jenë të pak të ndërri nga data 16, pa vendime të rëndësishme, sepse paqartësia do të vazhdojë. Në datën 16 kthehet Venusi në të drejtë dhe gjatë gjithë fundit të nëntorit dhe dhjetorit Venusi do të jetë përsëri në të drejtë ball për ball tyre, kështu që do të kenë mundësi dhe ata që kanë pasur probleme ose ti mbyllin për mirë dhe përfundimisht, por pa hatërmbetje dhe shije të keqe, ose do të ribashkohen, ose ata të tjerët që nuk kanë pasur, thjesht janë ndier keq në vetminë e tyre. Është e sigurt që do të kenë gjëra shumë interesante të reja që do t'u japin buzëqeshje shumë të madhe. Vim te binjakët. Thelbi i periudhës është shumë i rëndësishëm. Keni Marsin përballë. Më falni, keni planetin e Fatit përballë, keni Saturnin në familjen e 8 dhe Marsin tek Peshqit. Çfarë do të thotë kjo? Keni një strukturë profesionale të caktuar. Në këtë periudhë do të duhet të mendoni seriozisht. Jeni në vendin e duhur? Jeni me punën e duhur, çfarë dikëzimi mund të bëni, çfarë rregullimi mund të bëni, çfarë korrigjimi apo pse jo dhe çfarë ndryshimi thelbësor. Vendimet të tilla do të jenë përparësi rreth fundit të muajit, nga 16-a deri në fundin e muajit, duke pasur një ditë të mrekullueshme siç është data 23 e nëntorit që do t'ju qartësojë totalisht në rrugtimin që do të ndiqni për përmirësimin e karrierës dhe të ardhurave. Do mbillni në këtë periudhë për të korur duke nisur që nga fillimi i 2019-s. Pak më të qartë gjysma e dytë dhe më të qetë ndoshta në jetën personale, sepse pjesa e parë vazhdon të jetë ka pak në ankth, apo dhe me ngrindje të vogla në raportet në çift, apo pa siguri të vogla, por pa rrezik. Disa nga binjakët, nga data 9 e nëntorit deri në fundin e vitit, do të marrin vendime shumë të rëndësishme, të tipit në një fejes, në një martes, në një shtim familje, gjërat e kësaj natyre. Dhe mirë do të bënim, sepse duke qënë që një pjesë e mirë, planetet më të rëndësishëm, më thelbësor, do të jenë në familjet e tyre, gjë që do të bëjë që çfarë do të ndërtojë për binjakët në këtë periudhë, në këtë vit një është pothuajse 13 muaj, është nga të paktat raste kur do të rezistoj kohës për gjatë dhe kjo është një dhurat zoti për binjakët. Wow. Shumë e bukur. Okej, okay, marrë shikim fantastik. Prandaj unë të dua shumë. Sepse jenë ndërpaktat astrologë që e shohin me pozitivitet binjakin, nuk e di në binjakun ana shkalojnë astrologët. Atëre, nuk e di se si un shpesh për e gjej veten duke përpjekur që të jap sqarime për binjakët. Binjakët janë komunikues. Binjakët janë social. Me një binjak në shoqëri asnjëherë nuk mërzitet nga rutina e bisedës. Sepse kalojnë bisedën dhe gjejnë gjithmonë forma për të nisur biseda të reja.
asnjëherë me një binjak nuk mërzite sepse të surprizon gjithmonë. Pra ti asnjëherë nuk arrin binjakun ta eksplorosh apo të mendosh se e njeh, se në çdo moment mund të nxjerr janë të tjerë që ti nuk i njeh. Bollja bëri çepin, kalojmë tek shenja tjetër se s'kemi kohë. Jo po që ta dini. Vështirësia qëndron te binjakët vet, sepse her pas here bëjnë rivendosje dhe kuptojnë momentin që i duan gjërat i duan fort dhe mbas një periudhë që kohë mund të kuptojnë që duan po kaq fort diçka tjetër. Por kjo është vështirësia e tyre. E di, e kam kuptuar moj motor, e kam kuptuar sidomos këto kohë. Nuk po i zë vend menderi. Shkojmë tek shenja tjetër pasaj. Shkojmë tek Gaforia, të cilët kreativiteti në maksimum me Mars Neptun tek peshqit. Është një pozicionim shumë artistik, shumë i bukur, kështu që lumat nga Gaforia që merren me artin. Ka një vendim apo drejtim serioz në punët e tyre, po në punët që janë duke o marë në 10 ditën e fundit të muajt. Ndërsa përsa i përket çështjeve të kohës, siç janë përmirësimet e shëndetit të tyre, sepse Saturn Plutoni kanë ballë për ballë, apo të familjarëve të tyre, do të duhet të merren seriozisht të paktën deri nga data 16, kështu që vëmendja tek gjërat e rëndësishme mbi shëndetin s'ka asnjë gjë. Ndërsa përsa i përket ngjyrosjeve, duket sikur dhe më mirë janë raportet në çift, më suport gjejnë tek njëri tjetri dhe ndihen edhe disi më ku ndihesh më i zgjuar, duket sikur në muajin nëntor do të ndihen më të zgjuar dhe do kënaqen me veten e tyre. Shikaforia. Okej. Okay. Bravo. Vim tek luanët, të cilët vrulli punës normalisht është përshpejtuar për ta. Ka një vrap të cilët jo gjithmonë prodhon, por që do ketë momente shumë të mira prodhimtarie në këtë muaj. Brenda ritmit të punës, po duke dalë gjëra profesionale, çështje profesionale, të cilat do të prodhojnë diçka shtesë apo diçka të papritur apo diçka nga gjërat që me të cilat ata merren. Kjo është si ndjesi e parë. Dhe kryesore për sa i përket ekonomisë. Për çështjet e shëndetit të tyre do të duhet të vazhdojnë të merren edhe pak akoma, sidomos nga data 7 deri në datën 13. Në qoftë se kanë të mbartura problematika, do të duhet t'i zgjidhin. Për sa i përket çështjeve personale, mjafton të ketë diell jashtë dhe ata nuk është se kanë probleme, se Venusi në të drejtë, se Venusi në të kundërt e gjejnë formën se si të buzqeshin, apo dhe t'i thonë gjërat edhe ditën tjetër të thonë që punë madhe force e thash, unë sot ndihem kështu dhe nuk kanë probleme. Janë me më pak komplekse nga të gjithë ne të tjerët nga zodiakët, kështu që për sa i përket çështjeve personale nuk do të dali asnjë lloj problematike që të zgjasë më shumë se 24 orë. Ndërkohë, edhe për luanët, ajo që është karakteristik, ashtu sikur se thash për Gaforen, kanë një potencial më të fuqishëm me fjalën. Duket sikur fjala e tyre do të jetë shumë e rëndësishme në vendimarrje të rëndësishme thelbësore në punë apo në familje dhe kam bindjen që më shumë do të jetë në pjesën e familjes së tyre. Pyetje flesh, kjo vlen edhe për ascendentët që kanë luan? Po, okay. Mirë, vazhdo me tjetrën. Do nisësh të dytin? Jo. Herët shumë. Okay. Ja taksa dhe unë. Po pra, të dytin po dalin imi. Jo, faleminderit. Kako? Kush është tjetri pas luanit? Vim te virgjëresha, të cilët do të duhet me kalimin e Mërkurit tek shigjetarët, që pardje dhe planetin e fatit tek shigjetarët, do të duhet të planifikojnë çështja afatgjatë. Çështje studimore, çështje ligjore, çështje bankare, çështje që duan kohë ose duhet të rezistojnë kohës. Kjo është për sa i përket pjesës së fatit, çfarë dhe për çfarë mund të bëjnë dhe për çfarë mund ta shfrytëzojnë këtë kalim të rëndësishëm planetar. E dyta, me mënyrën se si do të zgjidhin apo se si do të pozicionohen ndaj problematikave që më shumë janë personale, të mbartura, nga shtatorët e dorë duket sikur do të gjejnë një taktik të re apo një forum të re, thjesht për të marrë atë çfarë presin apo për të marrë atë çfarë duan. Ndryshimi i taktikës do t'i bëjë në fakt edhe më lehtësisht afër, do t'i çojë më lehtësisht afër objektivave të tyre, por në të njëjtën kohë do t'i bëjë edhe pak të zhveshur nga emocioni, pak më racional. Ndërkohë që për çështjet ekonomike është një periudhë që do të duhet të punojnë fort për të kuptuar se si mund ta përmirësojnë, se si mund ta rregullojnë. Vim tek peshorja. Harxhime të papritura në pjesën e parë deri nga data 7, fitime të papritura nga data 7 deri në 23, përmirësim i ritmit ekonomik apo i prodhimtarisë së tyre. Kjo është pjesa e mirë. Pjesa e vështirë vazhdojnë të jenë posesiv, vazhdojnë të jenë pak diktator të vegjël në raportet e tyre personale apo të kenë më shumë kontroll se çfarë u përket dhe kjo do të duhet të jetë kujdes sepse në mes të muajit pak para se Venusi të kthehet në të drejtë mund të sillë një krak të fortë të raportet e tyre personale. Nëse duhet të shmangin këtë gjë dhe për të mos prishur ngjyrosjen e muajit që të ngelet në pozitivitetin maksimum, do të duhet të jenë shumë të kujdesshëm ose të mendohen dy herë përpara se sa të pozicionohen brenda familjes së tyre. Ndërkohë që me pjesën e punës
pavarësisht të vështirësive ose një pjesë e mirë e peshorës ka pasur problematika dhe me çështjet ligjore, me çështjet të punës, por përsëri nëpërmjet kontratave apo ligjeve apo diçka të kësaj natyre. Në datën 16 dhe brenda 2 muaj gjysmë duhet të jetë prioritet të zgjidhet çfarëdo lloj çështje ligjore zyrtare, pronësie, gjyqi, kontrate, gjëra të kësaj natyre, por duhet i nxjerrin prioritet, jo të presin nga fati. Okej. Okay. Vin tek akrepat me buzqeshje vesh më vesh për sa i përket mënyrës së ritmit të 24 orëshit. Ka përmirësim të çështjeve të punës, ka përmirësim të xhepit konkret. Mërkuri, planeti fatit vazhdon të jetë ata deri në datën 9, mërkuri tek shigjetarët në familjen tyre të dytë do të thotë shpirti i tyre që në rastin konkret duket sikur do të nevoja që kanë është përmirësim i mënyrës se si ndihen në raportet personale dhe mënyrës se si ndihen në raport me lekun. Të dyja këto përmirësimin e kanë duke nisur nga data 7 deri në 23. Të vetmen gjë që do të duhet të jenë të kujdesshëm gjatë muajit nëntor është të mos përpiqen që mendimin e tyre ta imponojnë në raportet e tyre profesionale. Kjo mund të prishë ekuilibrat e tyre në punë. Okay. Vim tek shigjetarët, do të duhet të shmangin gabime të vogla apo nxitime të vogla. Ka një datën 7 duket sikur 7/13 duket sikur ka një periudhë që frika se mos zbulohen dobësit apo sekretet apo gjëra të kësaj natyre dhe i kap një ankth që lidhet me pjesën e profesionit, ndërkohë me intuit shumë të fortë mbas datës 16. Do të duhet që të shfrytëzojnë maksimalisht intuitën dhe instiktin në çdo vendim që do të marrin për sa i përket punës, jo logjikën, se logjika vjen nga një periudhë me shumë ngarkesa, me shumë strese që kanë qenë dhe se do të shumë të ndjeshme dhe javën e fundit dhe ditët në të cilën ndodhemi. Planeti i fatit tek shigjetarët, sado vështirësi që të kenë, nuk do t'i lë absolutisht asnjëherë që të rrezohen. Vim tek Briçapët. Kan Saturn dhe Pluton, strukturë që ndrushmëri, zgjidhje çështjesh, punë, profesion, karrierë, shëndet. Këto duhet të jenë prioritetet e periudhës të kohës për shumë gjatë, për shumë kohë akoma, por sidomos për këtë 2 vjeçar. Duke nisur nga periudha në të cilën ndodhemi, duke qenë që planetin e fatit do ta kenë në familjen e 12, mund të zgjidhë, nuk do ketë periudhë më të mirë se sa kjo për të zgjidhur, për të përfunduar, për gjë çdo gjë që është e varur, do të duhet të dalë prioritet për të mbyllur dhe të mos të kenë më në kuriz, mos ta kenë më kokën mbrapa. Ka përmirësim të ekonomisë, ndërkohë që për sa i përket vështirësisë tjetër, është edhe kjo në raportet me punën. Ka një xhelozi apo një ambicie apo një rivalitet që mund të shkaktojë pak një energji negative në ambientet profesionale, por lehtësisht e anashkalueshme nëse nuk duan, nëse nuk do kërkojnë sqarime apo do duan të tregojnë unin që unë e meritoj apo unë kam këtë vlerë apo atë vlerë. Këtë pjesën e prezantimeve më të brendshme le ta lënë për fundin mbas datës 23. Vim të kujorët, të cilët do lehtësohen në datën 16 nga Marsi, gjë që do të bëjë më në fund, do të kenë kohë për të marrë me veten, më në fund do të kenë kohë për të marrë me jetën e tyre personale. Do t'u japi buzqeshje, do të kenë mundësira që për herë të parë mbas 5 muajsh të fillojnë të mendojnë çfarë nevoje kanë ata realisht dhe çfarë duhet të zgjidhin. Me lehtësira shumë të mëdha rreth datës 10 ditën e fundit, ndërsa në pjesën e parë do të duhet të vazhdojnë të zgjidhin çështjet që përkasin familjes dhe çështjet që përkasin ekonomisë së tyre. Të kujtohen her pas here të japin ngrohtësi në familje, në raportet në çift, sepse ndoshta kanë bërë barqe që do të duhet pak kohë për t'i rregulluar. Vim tek peshqit. Tek peshqit kanë Marsin dhe Neptunin në datën në fundin e muajit. Çfarë do të thotë kjo? Larg alkoolit, larg kujdes të madh me ilaçet, larg depresionit, larg melankolive, sepse kanë një tendencë për të tkurur dhe për ndjeshmërira shumë të forta. Nuk ka vend për shigjetar, për peshë, alkol dhe timon. Dhe në fakt me Marsin tek peshit nuk ka vend për asnjë njerëz, për abuzimet në përgjithësi, sepse Marsi dhe peshi. Sidomos me gjobat që kanë vënë kote fundit. Nuk më intereson shumë gjobat, sepse patën do e paguajmë, më intereson shumë sepse Marsi te peshi nxjerr në pap mbrishtësira të thella. Ashtu sikur se nxjerr humanizmin apo dhënien, që është një ndjesi shumë e mirë të ndarit të gjërave të pozitive që ke, qoftë edhe të gjëra nga një gjë e vogël deri te një gjë më e madhe, nxjerr në pa edhe brishtësitë e thella apo ndjesitë e vetmisë, të trishtimit, humbasim busullën, nuk gjejmë arsye ekzistence dhe njerëzit që kanë tendenca melankolie, është periudha që kanë shumë nevojë për dashuri. Gjithashtu nxjerr në pa edhe njerëzit që kanë tendencë vartësish, e bën çik pak më të theksuar, jo pak, po shumë të theksuar. Okay. Kështu që peshqit duhet të qëndrojnë larg përdorimit abuzimit në përgjithësi, por duhet të jenë shumë të kujdesshëm me lëndët kimike dhe me ilaçet. Për mos u bërë të varur. Ndërsa për të gjithë, absolutisht për të gjithë, nuk ka shanse që ta anashkalojmë ligjin.
ligj, okay, pa tjetër. Diskutohet. Diskutohet. Nuk e di domethënë. Nuk e thash se duk u dëgjua kështu, është me të vërtet një periudhë që me marsin të peshit, çdo gabim që bëjmë ne paguajmë shumë shpejt. Dhe që mund të jetë një neglizhencë me bankën, mund të jetë një neglizhencë me me gjobat e makinës, diçka. E kuptoj, duhet të jemi shumë kujdesshëm për këtë pjesë.